a ka përfunduar alianca me Ilir Meton pas zgjedhjeve? Çfarë alianca ishte? Sa do të zgjas? Sërisht, kjo është pjesë që ju do të pyesni kryetarët, sepse marrveshja është në shkrimin e 12 kryetarëve. Marrveshja është shkruar për zgjedhjet e 14 majit. A do duhet tani? Patjetër kemi disa kandidat tashmë kryetar bashkish fitus nga kjo aleancë, kështu që kjo është pjesë që do vazhdoj, s'u mund ta diskutosh. Kemi fitus në çdo këshill bashkiak. Po. Pjesë të aleancës, kështu që patjetër që kjo pjesë vazhdon. Se si reformohet, ju e dini, dinamika po. E politikës nuk është kurrë njësoj, vetëm diktatura është 50 vjet identike dhe s'ndron asgjë. Dinamikat politike janë hert nga dalta, hert shpejta. Ju jeni më profesionistë se unë këtë drejtim se mbuloni ju politikën, kështu që e keni të qartë këtë gjë. Sferë kristalis ka askush, çdo ditë shihet dita ditës evolucioni dinamik. Por, përsa i përket kandidatëve që kanë fituar në secilën prej bashkive, qoftë si këshilltar, qoftë si kryetar, patjetër, janë produkti i kësaj aleance. Sot që ne flasim, Ilir Meta është bashkëdrejtuesi i Partisë Demokratike. Jo. Ju jeni pro apo kundër? Është. Nuk është bashkëdrejtues. Është bashkëdrejtues është. Ja, pra keni gabim. Pse? Po sepse në asnjë moment ne nuk kemi votuar që ai është një nga bashkëdrejtuesit e Partisë Demokratike. Ne kemi votuar për kryetar, ne kemi votuar për sekretar të përgjithshëm, ne kemi votuar për nën kryetar. Ne kemi votu për këshillin kombëtar fillimisht. Ju jeni për çdo kryetar. Ne jemi partia. Ju jeni për të vazhduar ende me këtë ritëm në këtë komunikimin e Berishës me Metën apo Berisha duhet të përqendrohet tek punët e Janë dy parti të ndryshme që gjejnë gjuhën e marrëveshjes njëra me tjetrën nga rasti në rast. Po janë dy parti të ndryshme.